Takimi i sotëm në Durrës konsiston në mbledhjen e aktorëve të ndryshëm që janë aktiv lokalisht, të rinj që vijnë nga qeveritë e nxënësve, student, aktivist, përfaqësues të bashkisë, përfaqësues të bashkisë qoftë nga aspekti i drejtorive, po ashtu edhe nga këshilli bashkiak, profesionistë, të rinj që janë sipërmarrës, në mënyrë që të fillojmë hapin e parë të konsultave për pasjen e një plani lokal veprimi për rinin dhe bashkim forcash në aspektin e sigurimit të fondeve dhe të mbështesëve dhe të partnerëve që këto objektiva që do pasqyrohen në plan lokal të veprimit të jenë të realizueshme dhe të vinë në formë shërbimesh dhe hapësirash për vetë të rinjt. Kongresi Rinor Kombëtare ka ndërmarrë këtë iniciativë me mbështetjen e Fondacionit Friedrich Ebert dhe partneri jonë lokal për Durrësin që do jetë facilitatori gjithë këtij procesi është organizata Udhëtimi Lirë. Ne jemi përpjekur maksimalisht që kjo iniciativë të jetë e mirë bazuar. Kemi realizuar një studim analizmi politikat në nivel lokal dhe qendror për rinin, i cili është lançuar vitin që shkoi në fund të vitit. Dhe dy muaj të parë të këtij viti ja kemi kushtuar vetëm punës kërkimore dhe diskutimit me gjithë partnerët tanë që janë 84 subjekte në gjithë Shqipërinë për të formësuar dhe për të rënë dakord mbi metodologjinë që ne do ndjekim në mënyrë që të kemi plane lokale rinore sa më përfaqësuese dhe sa më realiste në aspektin e zbatueshmërisë. Uroj që sot të kemi punime të mbara dhe kjo iniciativë do pasojë edhe në qarqet e tjera, sigurisht.